Drejtoria Metrologjisë një muaj më parë do të deklaronte se pikat e karburanteve vjedhin konsumatorin shqiptar, ndërsa ende refuzon të bëjë publike emrat e këtyre karburanteve apo stacionet e shitjes të cilat në ditën për diell vjedhin shqiptarët. Për këtë arsye, Prokuroria e Tiranës, pas informacioneve të bura publika në media, ka vendosur të nisë kursisht hetimit në lidhje me këtë situatë. Organi akuzës i kërkon shërbimit të matjes dhe metrologjisë të jap emrat e karburanteve abuzive, ndërsa kjo kërkesë vjen pas hezitimit për disa kohësh të këtij institucioni, i cili nuk bën publik këtë listë. Njëkohësisht me nisjen e këtyre hetimeve, organi akuzës do të hetojë për veprën penale të moskallëzimit të krimit dhe vetë institucionin i cili konstatoi vjedhjen e qytetarëve. Pasi nga grupi hetimor, vjedhja në masë klasifikohet vepër penale e dënueshme. Institucioni drejtuar nga Kozeta Mesiti pak ditë më parë do të reagonte se emrat nuk bëhen publik për shkak të ruajtjes së konfidencialitetit, por ky argument është i papranueshëm për organin e akuzës, kur kemi të bëjmë një vjedhje masive për aq kohë sa ky institucion funksionon për të mbrojtur interesat e konsumatorëve dhe jo bizneseve. Bërjen publike të karburanteve abuzuese kërkoi edhe kryeministri Berisha gjatë një mbledhje qeverie pak ditë më parë. Por as kjo kërkesë nuk bindi zonjën Mesiti të jetë në krah të qytetarëve duke bërë publik listën e ajdutëve.